Pikat kufitare të Muriqanit dhe ajo e Hanit të Hotit po përballen me fluks të shtuar qytetarësh dhe mjetesh, ndonë se është punuar me procedur të përshpituar, si dhe me 4 sportele në dalje dhe 2 në hyrje nga teritori shqiptar. Numër të lartë ka pasur edhe shqiptarësh të Kosovës, të cilët kanë ardhur në vendlindje për festa, por kanë zgjedhur që të kthehen drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë nëpërmjet rrugëve toksore nga Shqipëria. Kosovë, komuna e Voshtërris, super kemi kalu. Besoj me procedurat të shpejtuara. Besoj që do të jetë mirë. Nga po vini? Nga Kosova. Ku e keni destinacionin? Gjermani. Si a kaluat për pushime? Mirë, shumë mirë. Sipas të dhënave, vetëm në pikën kufitare të Muriqanit në 3 ditët e para të janarit, kanë në vendin ton rreth 18.000 shtetas, ndërkohë që kanë hyrë 14.200 të tjerë. Radhë janë krijuar edhe në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ku pala greke ka hapur vetëm 4 sportele dhe pala shqiptare vijon të punoj me 6 sportele. Si pas të dhënave, me 4 janar, në Kapshticë kanë hyrë 2.081 shtetas dhe kanë dalë 5.069 të tjerë, ndërsa në Qafthan kanë hyrë 2.856 shtetas dhe kanë dalë 2.652 të tjerë.